Kurta, një në opozit, okay. I cilët qytetarëve me një farë retorike të hajmalis ju premton mrekulli edhe shërim shtut shpejt. Nëse dëgjon Albin Kurti në opozit, ato që a thot është mrekulli. Dërsa Albin Kurti në qeveri, shpresat në toj kom zero. Nëse shë te një kryeministër që nuk ka ndjesi që i vdesin 25 qytetar, 28 qytetar, nuk pres që më pas ndjesi për oponentin e dikurshëm kryesor të tij dhe krerët e UÇK-s. Sot ndjesia shihet edhe në raste ku janë tepër të rëna. Albini, kur është në opozit, ka premtuar gjithçka, tash do të thotë është i qetë. Dhe çka ka ndodhur? Trashëgimia politike e Albin Kurtit ka qenë me i akuzu kundërshtarët për servilizm ndaj ndërkombëtarëve. Për momentin nuk po shoh servil më të mëdhej se sa presidentin edhe kryeministrit, jo ndaj bashkisë ndërkombëtare, se kjo do të ishte mrekulli që të ishin servil ndaj Amerikës, por nuk kam pa servil më të mëdhej ndaj gjykatës speciale. Dhe unë mendoj që ata duhet me pa përtej me u liru nga urrejtja e dikushme, me pa përtej fatit e individve i cili është atje, sepse atje nuk është fati tyre, është fati i Kosovës edhe për masat e dëmit që kjo gjykatë mundet me avon në arenën ndërkombëtare e Kosovës janë deri në zhbërje. E shka du të me bësi mas te Albin Kurti dhe Vjosa Aslan? Albin Kurti, veç le të bënë me përpikmëri ato që ka premtu. Hiqë asë ma pak asë më shumë. Qfarë pozite ka pas Albin Kurti 2015 në qfarë ashtë më pasë? Albin Kurti flet... 2015, qfarë pozite ka pas Albin Kurti? Albin Kurti flet për ato kur vjen në qeveri, se qka do të bëjë. Po, po, veç deputatë, që ta e premtimë, që ta e premtimë, që ta e premtimë, që ta e edhe ti ke qenë, edhe me më pasgu edhe mu dhe me ty nuk isha shimthaci atje ku është. Hajde përpranojmë që këta pas kanë qenë gabim. Qfar pozitë ka pas shimthaci dhe qfar Albin Kurti 2015? Këto më dhja ta jopër nuk është histori e lartë. 51% e qytetarëve shpresat i kanë fut të kënjëri. Nuk i kanë fut të ata që janë në pozitë. Shpresat të qytetarëve që diçka me gjykatë speciale në të ndryshoj janë të Albin Kurti. Çfarë po bën Albin Kurti për më ndryshu? Çfarë po bën Albin Kurti me jetësu premtimet e tij? E qartë, pyetja është nëse kemi pas një tentim veç pak, për ta për harruar. Kjo është një marrëveshje ndërkombëtare, është tepër problematike me ndryshu. Po se respekton Albin Kurti marrëveshje ndërkombëtare me NATO-n, po shkon te te sekretari NATO se ja konteston një marrëveshje e cila neve na siguron. Ajo është shumë temë mirë, vetëm nuk është sonte. Jo, për mua edhe kjo është e rëndësishme, do të thotë kjo është selektiv. Vetëm sonte kjo speciale ja respektoj, po NATO nuk ja respektoj. Krejt po pajtura me ty, po sot e ke për gjykatën speciale për NATO na thirr. Faleminderit, ta harroj. Jo, edhe ka rrezik. Nëse kemi pasur një tentim për ta abrogu ligjin, e para a u dëshmua ditë që kjo është edhe politikisht e pamundshme duke tentuar t'ju kursej prej interpretimeve politike.